Ariotën, cili do një minimum përgjigje, pare, mal apo dat? Dete, valla. Dete, definitivisht, edhe ti ko kënë zi, po di. Ariot? Skala në si, vesh, a gjej, a jem i knaqëm ku jam. Ju vesh për deti, po pësha shumë vapë, sot mal preferoj? Hajde shkurta me na fol pak ma shumë, se Arioti edhe Albina nuk pëtlojnë me fol. Dhe vetë skullë shumë. Okej, atare, po vazhdoj me këtë pytje. Qka me ndoni se kanë qiftet mas shumë, për qka kanë qiftet mas shumë të mos marveshe kur vinë në Kosovë? Qka është ajo që nuk pajtojnë me njëni tjetërin? Po, zdi valas vetë, unë dhe s'ki mos marveshe të ja. Jo, kështët. Gjithë shka shkon mirë. Jo, shkon krejt mirë, për shambull, me ndullë nëjë sanë, me ngutës nëjë kanë, kjo është ndryshë, ama kështë të skonë. Okej, atare po vazhdoj edhe me një pytje tjetër për ty. Qëfar mendimi ki, kur e njën fjallën e ke marë për letra, ose e ka marë për letra, mos me këthyn personale me ty, qka ju kishë thonë? Zdi atëherë, o kanë që ashtë që për letra në me i kanë marë shumica. Po. Amo që ta është tjena 2023, të është për shambull... Puna halua kena nevoj për letra. Po, amo, të është vizat i qojnë mëre. Okej, do me thonë... Po, të është mënyra ndryshme, që është marë dhe jashtë, me dolë jashtë, pa e matu dhe kanë për letra. Ani mos ndronë një që asje që ne vinë. Okej, nëse me ndonë që nëse nuk do të ishin problem vizat, po ndërlidhë në këto, a me ndoni se do të kishte më pak martesa e ma shumë bashkjetesa? Po. Për shambull se që martohen veç për letra, do me thonë tash nuk e kanë ma problemin e vizave dhe veç vendosin me bashkjetu. A me ndonë që kishë me ndodhë kjo ma shumë? Jo, zbësaj. Duket, shqiptarët e kanë që shtetë martohen, mas pare tani bashkjetojnë. Po, e vërtet. Faleminderit shumë shkurta për këto përgjigje. Ariot, është troa dhe ajote, po vazhdoj me ty, edhe i kam do pytje shumë interesante. Jo, të ty kam disa pytje tjera. Unë jetoj këtu të ashtë një 2 vjetë plus, jem Kosovë. Apo? Oke, Ani, perfekt. Se ta e së sjetoj këtu. Oke, po ti ke jetu një kod gjatë në përvanet ndryshme. E kom po një TikTok që e ke botu të regu për perceptimin që e ka njerëzit që janë të huj për Kosovën. Për shambull është vendi rëzikshëm, atje ka luft, andena knena. Qysh ishka njëra ma e mirë për me hek këtë loj perceptime prej tyne për Kosovën? Mas shpejt me ta përgjigja të pytje se ka shumë komponente që mësh me fut atë, me kryu sa ma shumë kontent për Kosovën. Që për shambull që në kryojnë për rëshqime, kalëzën ullë, farë shqime në kemi, interhek njështë. Po, e vërtit. Në kesha në Shqipëri, të ako rrasisht një vajzë Argentinës që artë me punu work and travel. Po. Aja, zdi ke qka bureku. Po, e vërtit. A dhenë edhe thash hajde hajna burek bashkë. Oke. A dhenë fashie ka, dhe kësi më kohen krosant me djath. Me djath, po. A dhenë, interesant, kuriziteti shë. Po, e vërtit interesant. Që sa ma shumë tregojmë Po, në Gram e ke patë vidim atë portugezin që kur të vinë prej Sërbis, ta turistat huj, turistat, këta të Sërbi thonë zakonisht më shkonë Kosovë, se është keq. Po, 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 e vërtet. Edhe që ta dhajtë ma shpegoj, ta ne dashta me qëllë me fut në TikTok që... Që është dullë? Si të ka thonë ata që është jo, jo. Krejtë ndrysha. Shumë ama siguri, ka këtu se shumë venet tjera në botë. Po, e vërtet. Harrojmë sa sigurët jemi në Kosovëna. Shumë jemi sigurët, është e vërtet. Sa vjetë kërkush telefonin për dorës. Po, e vërtet, edhe qante nuk ta marë, që është e kinë dorë. Deri tash. Thuj një gjë që me ndonë se të na në Kosovë kur nuk kemi me mujtë me bo, si tjo ashtit, edhe që ata s'kan me mujtë me bo kur si neve, si na në Kosovë. Do me thonë një sanë që... Burekur. Menoj për mikpritjen, shte shumë i që ashtet e varfra e ka mikpritjen. Se s'kan që ka ofrojnë tjetë sanat. Jo, është si vlerë, shoqërore. Oshtë, po, e kanë edhe... Mo e veçantë, pavarësir sa kanë familjet, una prap e kanë qëtë mikpritjen. E kemi si në karakterizat. E vërtet, pajtuna, sigur ka ka, e vërtet, është shumë e kemi, shumë mirë që e kemi. Se mësë pa pasë është ato, ta një thamë, po këmë hasë në vendet tjera që, wow, më ka pefasu sa më mikpritëse në tjerë. Po, vërtet. Për shambull në Afrikë. Që aty me më thonë, hajte flej, kejtë me më thonë ushqim në sene. Ta është të kapët edhe pak të feja, gjyra tjera, po... Po e kemi, e kemi edhe. E kemi, shqyrë, shqyrë, shola ato kur se humbë. Po, e vërtet. Po marë parasysh se shkojmë jashtë këthejmë i diaspora. Ashtë njerëzore. Po, po, po.
Ok, atëre falimderit shumë për këto përgjigje, edhe me zi po pres se kemi qëllu një ekip kogja i mirë, tash kemi me pas edhe loja, edhe pa tjetër duhet me fitua, u kry. Me hangër t'i shka, po. Me hangër, me pime, kry.